Organizimi është befasues, pasi I përngjan një filmi të vërtet, por pa shifra të larta shpenzimesh dhe I bërë nga banor të zonës, ku se cili ka luajtur rolin e ti. Edhe ngritja e skenave është bërë nga banor të zonës, të cilët I ka bashkuar dëshira dhe vullneti. Çdo gjë organizohet mirë vullnetare, që nga ndërtimi I tyne kasollave e I kretë skenografisë, bëhet me punëtor vullnetar, pra me tri e me treja të fshatit. Kena ndihma financiare nga tri e treja, nga familjarë që jetojnë në diaspor, në pamundësi për me marrë pjesë fizikisht, ato kontribuojnë në mënyrën e tyne, dhe më thonë me mënyrë financiare. Në për rolet e tyne ose figurantës që mund t'i quim, janë dikute rreth 200 veta, që I kena sistemu në për zanatet nërishme, në për punë nërishme, të I dasht me inskenu një natë normale në një qytet që vlon nga jeta, dhe drejt periferisë ku lindë edhe vetë Jezusi. Por sa e vështirë është të koordinosh një numër kaq të madh personash për të krijuar një qytet antik dhe ta bëjnë atë të funksionojë si 2000 vjet më parë. Për sa I përket vendosjes tyne në rol, nuk është shumë e vështirë, nuk është e vështirë sepse vetë personat e ndjejnë nga mrenë shpirtnisht atë që duhet me bë. Edhe janë me të vërtet në atë që bëjnë, do të thonë nuk aktrojnë dikush pjek buke, dikush rreth hekurin e skuqur, dikush tjetër thur koshat me thupra, dikush tjetër një profesion tjetër etj. Përgjithsisht është vetëm dëshira edhe vullneti I mirë që I bën më të dukë si profesionista në funditë.